Në pjesën e vazhdim do të jemi në transmetim të drejtë për drejtë, ku do të flasim për infrakosin rjetin e hekurudhave të Kosovës. Sfidat dhe planet për zhvillimin e rjetit hekurudhor, do të trajtojmë temën e shërbime që ofron rëndësin, modernizimin dhe sigurinë e hekurudhave në Kosovë. Për këto çështje do të flasim me drejtorin e infrakosin, zotrin Agron Thaçi. Mirëse, zotrin Thaçi. Mirëse, gjithë. Atëherë, po filloj me njerë, po flasim për misionin e infrastrukturës e kurudhave të Kosovës, apo infrakosit, operimin e rjetit e kurudhor, rritjen e rjetit, mirëmbajtjen e vijave kurudhore, për operim të mirëfill, bazuar në standartën e Unionit Evropian. Sa kena arritu të realizojnë planet në këtë drejtim? Po, si që din opinioni, ne veç një kod gjatë kemi filluar për gaditjet. Në fakt, infrastruktura e përgjithshme e kurudhave të Kosovës, qofta i rjeti e kurudhori, cili si që dihet është rrëth 335 km në tërë hapsiren e Kosovës, përjashtu dy regione, regionin e Gjakovës dhe regionin e Gjilanit, të cilët nuk janë të kyqur me kurudh, të gjitha regionet tjera më të mëdha, apo qytetet tjera të mëdha, janë të përfshira, pra ndaj gjendja nuk është ajo që do duhej, sigurisht ishte, me qenë se investimet janë bë 20 vite më herët, apo thanë shkurt investimet e fundit në shtrirjen e rjetit e kurudhor kanë përfunduar në vitin 1963 në rjetin Xhërc Prizren. Ajo ka qenë lidhja e fundit apo segmenti i fundit dhe më pasandej nuk është bërë investim apo zgjerim i rjetit e kurudhor në Kosovë, mirë po është bërë vetëm një mirëmbajtje her pas here kapitale, por jo shumë, ndërsa kryesisht rjeti e kurudhor është mirëmbajt në mënyrë rutinore, qka nuk ka ofruar një kualitet të mirëmbajtjes të mirëfilt, apo si pas standardeve të bashkimit evropian, apo themi ndryshe rjeti e kurudhor nuk është avancuar, nuk është përmisuar në atë nivel të cilin do të dëshironin qytetarët e vendit. Mirë po, si që dim, gjendja nuk ka vazhduar që të përmisohet, me gjitha te dhe për këndër kësaj gjendja është degraduar edhe gjatë masave dhunshme 10 vjeqare të cilat i kemi kaluar nisi shëqeri dhe edhe pas luftës nuk është që është bënë ndo një investim kapital në përmisimin e rjetit e kurudhor të përgjithshëm të Kosovës. Por, për këndër të gjitha këtyre, ndërmarja e kurudhore që pas luftës, infrakos apo e kurudhat e Kosovës, kanë bërë një punë të madhe në rivitalizimin, në rimkëmbjen e saj, fillimisht, në rihapjen e linjave, pasi si shdijet disa linja apo pjesa dërmuse kanë qenë të mbyllura për uthtar apo për mona, do më thonë për transport, disa për i tyre kanë qenë të dëmtuara, kemi pas tunelet të bombarduara, e tjere, pra gjendja ka qenë shumë e fështirë. Eksploatimi ka qenë shumë, do me thënë, në mënyrë jo të regullt, para luftës dhe gjatë luftës nuk është bë fare investim, thjesht është transportu, është eksploatu, por nuk është bë mërmbajtja, nuk është bë investimi apo ripërtirja kapitale që në hekurudha, si për standardeve nevojitet të pakten 20-30 vjetë që të bëtë riparimi apo renovimi i përgjithshëm, por është lënë në mshirë të kohës dhe në mshirë të vetë eksploatimit. Pra, pas luftës thamë që ne e kemi bërë një punë të madhe, respektivisht punojnë si dhe menaxhmentet e më pas tajme edhe të vazhdushme, për të ardhë tani për të operu në pjesën dërmuse të saj. Aktualisht që po flasim, ne kemi 2/3 e linjave e kurudhore në operim, apo teknikisht të operushme, komercialisht nuk i kemi pash, me qenë se dijet nga fush Kosova dhe i në Mitrovicën e jugut, respektivisht të veriut, ne nuk e operojmë atë pjesë nga Mitrovica jugut deri në Leshat, dijet aktualisht çfarë situatë kemi, por nga fush Kosova dhe i në Mitrovicën e jugut, ajo është e operushme dhe pjesa dërmuse nga fush Kosova, respektivisht Prishtin, fush Kosova, Hanje Lezit, teknikisht dhe komercialisht të përrojshë të ditë, si dhe nga Prishtina, fush Kosovë për pejë. Ndërsa, jeshtë funksionit aktualisht ne kemi pjesën e podujemës,
nga Prishtina në Podrije. Realisht tre linje, tre linja që shkojnë për Mitrovicë, për Hantelezit dhe për Pejtë. Absolutisht, për Mitrovicë aktualisht ne nuk jemi duke qarkulluar, si që di opinioni, për shkak se nuk ka trena, ndërsa nga aspekti infrastrukturës kjo është e mundshme, do më thonë nga fushë Kosova në Mitrovicën e Jugut, her pas here qarkullojnë disa trenat e madrave për qëllime komerciale, si pas kërkesave, ne si infrastrukturës ne e mirëmbajmë, do më thonë jo në baza ditore, por letë themi nëse ka ndonjë kërkes nga operatorit e transporti, qoftë Trinkos, apo operatori e tjetër privat aktualisht Rail Trans, ne që nesër mundemi të organizojmë transportin. Do më thonë kemë stafin, kemë njësin e her pas hersh me cila e mirë mbon dhe me një shpejtësi, do më thonë, mesatare ne mund të operojmë. Aja që është jashtë funksioni, thamë po dojeva, përshkak gjendjes dhe vetë dëmtimit të tunelit dhe të 3-4 kilometrave segment që janë demoluar gjatë dhe pas luftës, si dhe kemi pjesën e Prizrenit, nga Zërza deri në Prizren, ku edhe aty e kemi gjendjen jo të mirë dhe duhet të intervenim kapital, ndërsa ka pasi që din opinioni edhe uzurpime, po fatmirësisht javën e kaluar neve kemi arritur ta shpërthejmë edhe atë pjesë, ta pastrojmë bashkë me autoritetit komunale dhe mund të themi që në një të armët të afërt ne do të jemi në mundësi që nëse kemi kushte financiare mund të revitalizojmë dhe ta dëpërtojmë, ta qojmë trenin deri në Prizren. Pra, ne këtë po e bëjmë kuptimin e gjendjes dhe mbajtjes dhe mirë mbajtjes rutinore aktuale pa ndonjë investim kapital. Mlioni të them që në kuptimin e sigurisë, në kuptimin e profilit gjeometrisë, se vetë rjetit e kurudhore, apo të binarve, ne kemi bo një punë të madhe, bashkë me stafin tonë, dhe aktualisht e kemi thonë disa herë. Te kjo tema sigurisë, ta është ta me dalë pak ma vonë, por me që e përmende, ka pasur mjaftë aksidente kone fund, ka pasur aksidente dhe me fatalitet. Përse ka ndodhur ato, me që potoni që keni bërë mjaftë në aspektin e sigurisë? Tani, do të duhe, siguria është koncept mjaftë i gjërë, kërkoj fare, siguria është koncept mjaftë i gjërë, dhe përfshin çështjen e profilit, e vetë sigurisë së rjetit apo binarit dhe stabilimenteve tjera, ndërsa të cilat ne është përgjësi e infrakosit për të mbaj dhe për të garantu një siguri të transportit të udhëtarëve. Siguri mund të ketë apo pas siguri mund të prodhohet edhe nga lokomotivat dhe nga trenat, nga mjetet motorike, pra ka shumë komponente që e cenojnë sigurin dhe të gjitha këto komponente. Kalimet? Deshta me dalë të kalimet. Të shambull të projekti në Feriza që janë bërë në kalimet? Që po të bërë? Pa tjetër, deshta aty të kyqin pikrisht, sepse e lidhet edhe me aksidente, mos të imesim bërgjë edhe qytetarve, sepse vërtet ka ndodhë disa aksidente që nuk janë të zakonshme her pasere, po si që dim ne aksidente fatkesisht, kemi edhe në rrugë të Kosovës do ditë dhe si kundër që flukë si tyre është shpeshtësu, është për qudi dhe janë e të mërësisht dhe ne për këtë do duhe një mëri masash edhe edukim, edhe letë themi vetëdijsim, edhe bashkë bisedim, edhe me qytetarët, duhet shohim fillimisht do me thonë që ga bazamenti, shkolla tona qëfar shofer po prodhojnë, dhe më thonë, ku jemi aty, jemi duke dhënë, letë themi, qëfar kuadrosh jemi dhe qëfar nga sësta automjetëve jemi duke prodhuar, kjo është edhe pytja e parë që duhet shtrohet, a janë ata duke njoftur fare një pjesë të tyre regullat e komunikacionit, a janë duke i respektuar me pastaj, qëka ne përbëjmë si shëqëri, për t'i sankcionua ta. Dhe përdojnë... Ta vazhdojmë temën, po du t'i një të i shikusit që emision është duke shkuar live, në transmitim të drejt për drejt në faqën e Facebookut të RTK Live, dhe aty mund të të ndjekin ata që nuk kanë mundësi të qasin televizioneve para shtëpis, por kanë internet në telefonat e mesit të tyre ose dikun tjetër, mund të ndjekin, por edhe mund të parashtojnë pyetje për temën që jemi duke diskutuar sot. E tani mbrenjënit vazhdoj të eventkalimet. Ne i kemi cilësuar vazhdimisht dhe janë në fakt pika të zeza. Eventkalimet ose kryzimet rrugë Hekurudh janë pika të zeza në komunikacion. Por ne në mënyrë që ta zgjidhim këtë problem njëri për gjithmonë ka vetëm një rrugë. Dhe ajo është që mos të lëm fare kalimin e nivel apo kryzim
të drejtë për drejtë, mirë po ato kryzime të ngrisim, qoftë lartë, në tipin nesi I themi mbi kalim, apo tipit ura viadukt, dhe poshtë në nënkalim të tipit ura apo si do të quaj. Dhe më thonë, edhe me ligjë, edhe me praktika, edhe me regula, dhe më thonë, zhvillimet e reja, ndërtimet e linjave e kurudhave të reja të shpejta e kanë këtë standard. Duhet të shmangim pa tjetër. Nuk janë zgjidhje kryzimet, nuk janë zgjidhje mbrojtja kryzimeve edhe me laura. Shpesh përmendet mbrojtja automatike. Është ajo një zgjidhje. Por ne statistika tona në kurudhat e Kosovës flasin se dhe aty kemi mjaft aksidente. Pra, nga si të shoferve, po dhe këmsorët, nuk respektojnë rregullat. Futën në rjetin e kurudhor, në linjën e kurudhor, dhe si që dini, trafiku e kurudhor ka një shpejtësi 70-80 në orë, edhe pse jo edhe me tepër, po tani ne po zhvillojmë një shpejtësi mesatare 50-70 në orë, dhe është problem që të ketë një frenim të vrollshëm, do me thanë një treni apo një lokomotive sot nevojitet sot apo gjithmoni nevojitet një gjunë frenuse do me thanë deri në 1 km vashësish nga shpejtësia dhe vashësish nga pesha prandaj ne nuk mund presim që të kemi një frenim të vrullshëm në mënyrë që të kemi një sigurimet madhe dhe të qështja vend kalimeve ne kemi dikun rrëth sot në statistikat e kurudhat Kosovës e kurudha jonë kryzohet rjeti jonë kryzohet me dikun rrëth 285 vendkalime, ose kryzime në nivel. Ne, një pjesë të tyre I kemi... Apo e në nivel? Në nivel, në të njëti nivel që paracet rëzik potencial. Pro, e vetëmja shprejës që ne të shmangim e aksidenteve është që të respektojmë regullat e komunikacionit. Ta respektojmë shendjen në dalju. Janë shejat rrugora ato të gjitha, edhe stopi, edhe kryqi janë drejot, edhe shejat paralajmëruse që vendoset më heret, në mënyrë që edhe sheja e të trenit ku lajmëron se do të ketë tren, se kalon fakt treni, dhe faktikish ne duhet të respektojmë. Do donim ne që të kemi edhe me barjera, me laura mbrojtëse, me automatike, po ato ka një kosë shumë të lartë, dhe nuk janë siguria 100%, që ta dinë edhe opinioni, sepse shumë po përfolet nuk ka laura dhe ndodhe aksidenti. Jo, aksidenti po ndodhe edhe ku ka laura, sepse nga si të pofuten e laura, nuk po e presin dhe po kriot të lovi, dhe ata pe humbin durimin edhe kështu po rizikojnë sigurinë e vetë dhe sigurinë e të tjerve. Prandaj, zgjidhja e ardhmës është që ato t'i shmangin plotësisht aty ku është I mundë. Dhe këtu, neve na nevojitet, një bashkëpunim shumë ma korrekt, ma I sinqert, edhe proaktiv me institucionet që I kanë ndërtu vendkalimet. Sepse sot në opinion po thuhet janë vendkalimet e kurudhës. Unë dua t'ja bëj, si udhëheqësi e kurudhave të Kosovës aktualisht, dua t'ja bëj qartë gjithë qytetarëve, edhe institucionet, edhe krerëve, edhe përgjegjësve, bardhësve të detyrave zyrtare. Le të lexojnë ligjin, le ta kuptojnë dhe logikisht kryqëzimet nuk janë pronë e kurudhave të Kosovës. Kryzimet apo vendkalimet janë pronë dhe përgjësi e atyre që I kanë investu. Aty ku janë rrugë lokale, ato vendkalime ku shtrihen në kuvendet komunale dhe kemi të bëjmë rrugë lokale, është përgjësi e komunës që ta mirë mbaj, që të kujdeset, sepse ata po e kryzimet. E ato vendkalimet dhe nënkalimet? Absolutisht, gjitha. Gjitha janë dhe më thënë, sepse pyetja është rrotë kjo. Si që po ndodhë projektin e Ferizaj për bashkimin e shtetit? Absolutisht, po kush po e merë iniciativën? Edhe komuna po e merë iniciativën, bashkë me Hekurudha. Dhe është një iniciativë shumë e mirë, po komuna po e bërtë atë. Prandaj, duat të them që në projekte të reja, dhe ne jem të I bo thirë e gjdo ditë kryetarëve të komunave, ministrive të cilat po zhvillojnë projekte, mos të bëjnë projekte të infrastrukturës rrugore, aty ku duhet kalohet, e kurudha, pa konsultime e kurudhen, sepse sot më mirë është dhe për një planifikim I mirëfilt, sësa nesër shambull të kemi, cenojmë sigurin dhe të kemi humbje tjetrave të njerëzve, ose të njerëzve të komuniteteve nga janë. Jonë parat qytetarve, taksa paguzve, është interes publik dhe të bëj një zgjidhje në përputhje me standarde, edhe ligje e kurudhave. Le të marrin të lexojnë ligjin e kurudhave. Ne shumë herë ju kemi thanë, ligje e kurudhave thotë, kalimet e rrugës me e kurudh duhet bëhet mbi nivel ose në nivel. Vetëm aty ku s'ka mundësi, ku absolutisht nuk lejohet dhe nuk mundet, kushtet nuk e lejohet, nuk janë përshtatshme, le të themi, dhe ekonomikisht është shumë e kushtueshme, atëherë mund të bëhet kalimi drejt për së drejti. Por edhe atëherë,
komunat duhet marrin përgjegjësi që ta sigurojnë me sinjalistik, respektivisht me pajisje sinjalosiguruese. Dhe ato thamë, nuk janë 100% të sigurta, po me gjithatë e zvoglojnë rrezikun e komunikacion. Prandaj, do më thonë, është momenti fundit kur duhet vedisohemi dhe të punojmë për të ardhmen. Ne si Hekurudhat Kosovës, çdo projekt tri që do të zhvillojmë, e tani që po bëjmë projektin e rehabilitimit, nga hani e lezit në fushë Kosovë, ne jemi duke bërë përpjekje që aty ku është e mundun, të ti eliminojmë kalimet në nivel dhe të kryojmë, ndërtojmë bi kalime ose nën kalime. Sa për njëri të opinionit dhe t'juajnë ne gjatë hartimit të projekt dizajnit, të dokumentacionit teknik, kemi bë debate dhe kemi vizituar çdo komunë, kemi konsultuar çdo departament apo drejtori të infrastrukturës apo shërbimeve të tyre dhe të urbanizmit. Kemi pyetur kryetarët e komunave dhe komplet stafin, ju lutem, nëse keni ndonjë projekt të lidhjes së lokaliteteve të frekuentuara me rruga ansore dhe me mbi kalim apo nën kalim, ju lutem t'i parashihni dhe t'na mbështetni dhe ta mbështetni dhe ta ruani sigurinë qytetarëve tuaj. Dhe dikun kemi gjetur mirëkuptim, dikun ka pasur edhe mundësi financiare, dikun në disa komuna është planifikuar edhe të bëhen projekte, të ndryshohen projekte dhe të revidohen ato projekte, të cilat i kemi gjetur në fazën e hartimit dhe kështu po punojmë, po bashkëpunojmë çdo ditë që ato të eliminojmë. Po në tërsi, hiç pjesën e pikave të zeza që thamë është e pamundur fatkeqësisht që ne t'i ndalojmë, sepse ka aq rritje, domethënë aq ka frekuentim të vetura. Mos harroni, dikush thot po janë ka shumë vend kalime. Apo jo, ne kemi statistikat. Ne gjendjen para luftës me vend kalime dhe pas luftës e kemi plus 7-8-10 vend kalime më tepër. Që do më thonë, as 10% e vendkalimeve nuk janë shtuar. Kanë qenë edhe para luftës këto. Kur ka funksionuar treni transporti e kurëdhor dhe kur ka zhvilluar shpejtësi më të madhe se tani që zhvillan. Letë themi ka zhvilluar shpejtësi maksimum 100 km në orë. Dhe ka pas, edhe atër ka pas aksidente me fatalitet dhe aksidente shumë të maja bile shpesher. Laura nuk ka pas më tepër se që ka tash. Ky numër ka qenë, do shta dhe me pak. Por, problemi është se atër ka pas shumë e pak vetura. E keni parasysh sot, një shtëpi ka dyje me shumë vetura. Pra ndej, është rritur numri veturave dhe dorën zemër, kultura, vedia e ngazve të shoferve është shumë e ullë se për para. Për para unë vetë e kam marë patent shoferin apo lejen e vëzitjes dhe si që dim të gjithë dhe gjërata ime, vërtet kemi pas një le temi një proces mjaftë mirë fillt dhe sidomos në vëzitje ne nuk kemi kaluar aqilet si kurse ndodhë her pasere ka ndodhë pas luftës, tani sistemi është përmisuar shumë mirë, por ne kemi një pjesë të ngazve që ne dhe policia Kosovës gjatë bisedave që i kemë shpesh her po dyshojmë që edhe i njofin dhe në fund regullat e komunikacionit dhe për parësit e kalimit fatkesish dhe këtu duhet të bëhet, unë pash iniciativë Ministrisë Infrastrukturës dhe vetë Ministrit i cilja ka shpal këtë vit, vitë të siguris dhe më befasoj për të mirë sepse me ligjin e ri kanë para po që ti riavcojnë edhe njëherë disa vozit sidomos ata që recidivis janë që bëjnë shkelje të regullave të komunikacionit e kurëdhor dhe kjo është ajo që duhet bërë dhe letë kthehemi të pjesa tjetër të sfidat pa tjetër se Hekurudhat janë përballë me sfida vazhdimisht sidomos mungesa investimeve në Hekurudhat Kosovës ka qenë të jetë indikative, do më thonë, thuaj se që nga pas lufta me njerë e lën gati pasdore, në kuptimin e nevojave dhe kërkesave të Hekurudhave për ta zhvillu, sepse si gjdijet ta mbash dhe ta mbash një rjetë Hekurudhor 300 km në Kosovë, është mjaftë kosto e lartë, Hekurudhat kanë kostot lartë me mbajtjes. Do të dalim edhe të kjo temë, tani do të lidhemi me gazetarën të cilën e kemi në fushë Kosovë, tek stacioni qëndror, atje është Trëndelina Ramadani dhe ajo do të zhvillojë intervjist. Atje për shëndetit Trëndelina, kë e kemi mësafirën dhe me kë do të zhvillojmë intervjist. Për shëndetja Arblesha për ju dhe gjithë shikuesit, ne nuk jemi në Fushë Kosovë, jemi në stacioni e trenit në Prishtinë.
Të dhem të drejtën, këtu është një vend shumë i zbrazët, përveç që është shumë ftoft, ka pak njerëz. Vetëm njëri që e gjetëm këtu në stacion ishte nga një Braina, drejtues i trenave nga Infrakosi. Përshëndetje zoti Braina. Përshëndetje. A mund na thuash sa trena janë në qarkullim aktualisht dhe sa ka interesim tutarëve ta shfrytëzojnë trenin? Aktualisht janë një vijosh për Shkop dhe një për Pej. Tren ka në ora 7:10 në mëngjes për Shkop dhe për Pej ka në 7:50 dhe në 16:30. Këto shitën edhe biletat, sa ka interesim, a shitni bileta shumë? Bileta ka, faktikisht shitën mesatar ashtu. Po gjendja mujore shitet 400-500 bileta. Si do të thotë është numër i vogël i biletave? Po, ashtu si. Ka më shumë interesim qytetarëve nga Peja apo nga Shkupi për të udhëtuar me tren? Për Pej. Për Pej. Po faktikisht është edhe te shkolla ekonomike në stacion edhe aty ka që hypin në tren. E zoti Braina, që sa punoni në Hekurudhave? Në punojmë prej 83-ës. A mund të na bësh një krahasim si ka qenë më herët dhe si është tani udhëtimi me tren? Ka pasur atëherë me siguri ka pasur shumë udhëtar. Cili është krahasimi që mund ta bëni? Po krahasimi është i madh se atëherë ka qenë një kohë tjetër ne ka qenë. Ka pas miniera, ka pas fabrika, ka pas edhe shumë relacione tjera ne ka pas për Beograd, ka pas për Shkop, Pej, Prizren, faktikisht. Këtu ka qenë më ngarkumi ne ka qenë. Ka pas trena shumë më shumë. A ka interesim, a ka pasur qytetarë që kanë kërkuar që të ketë më shumë linja, është vetëm në mëngjes dhe pas dite? Po, tash faktikisht për Pej është gjendje e mirë, se është treni vjen në mëngjes, në ora 7:32, kjo është përqen për studenta dhe për udhëtor, edhe kthehet në ora 16:30. Po, kështu s'kemi kontakt për të mallë me udhëtor. Infrastruktura, si që ndroni? Po infrastruktura është e mirë, është gjendje të mirë, qarkullimi është i mirë. Jemi të knaqur. Jemi të knaqur, jemi. Faleminderit për intervistën. Mendeshofshi. Atëherë Albresha, kaq kishim për këtë lidhje të drejtë për drejtë nga stacioni i trenit këtu në Prishtinë. Nëse keni ju ndonjë pyetje? Jo, faleminderit Rendelina. Ne kishim informata që jeni në fushë Kosovë, por edhe në stacionin Prishtinë është shumë rregull. Atëherë po vazhdojmë të Thaçi. Ajo që ka po më intereson, ku ka ngecur projekti i rrethruturimit në Lakrishte? Ty ka pasur që diçka keni pasur një projekt përbashkët me komunën, ku ka ngecur problemi? Në fakt ne nuk kemi pasur ndonjë projekt përbashkët me komunën. Komuna Prishtinës ka bërë një kërkesë në mënyrë që ta lidh rrethrotullimin e madh që i themi në rrethrotullimi i Mitrovicës me pjesën e Arbris, me pjesën e Dragodonit, që është një ide dhe një projekt mjaft i mirë. Mirë po, kur është bërë projekti, ne nuk kemi qenë të konsultuar fare si Hekurudha. Dhe këtu e kemi problemin ne si Hekurudha, si infrastrukturë, jo vetëm me komunën në Prishtinës, po me gati me shumicën e komunave. Ka disa komuna, me qenë të sinqert, që janë shumë korrekt, që është komuna Ferizaj, komuna e Kaçaniku dhe të tjera, të cilët nuk marrin asnjë veprim pa pëlqimin edhe e Lipjanit, pse jo, pa pëlqimin e Hekurudhave. Po ka disa komuna tjera ku përshkon Hekurudha, që vërtet nga njëherë janë jo korrekt dhe nuk zbatojnë procedurat, rregullat dhe ligjshmërinë për të kaluar ose për të punuar në pronën e Hekurudhave. Komunat po punojnë pronën e Hekurudhave sikur të ishte pronë e komunës. Dhe ende ajo bizotron edhe vazhdon të jetë ajo mendësia se çka është, unë jam komunë, unë jam institucion publik, shtetëror, i qytetarit, dhe çka është interes publik, unë nuk pëspare. Kur kanë ndonjë projekt konkret për Hekurudhat, po duhet konsultohen. Si duhet ju qasin juve? Absolutisht. Në çfarë aspekti ju konsultohen? Fillimisht edhe ligjet kërkojnë, po edhe është interesi publik, edhe interesi publikut kërkan. Në momentin kur bën planet rregulluese urbanistike, duhet të thirret sikur çdo qytetar apo komunitet, duhet të bëhet një debat. Duhet të organizohet një debat publik dhe sidomos Hekurudha si klient shumë i madh, aty ku shtrihet ka mjaft hapësirë dhe pronë dhe infrastrukturë, dhe duhet të konsultohet në mënyrë specifike. Ti ofron
idet, projektet dhe kërkesat, nevojat e qytetarëve për zhvillu për zhvillu hapësirën urbane dhe për të pa se si inkorporohen projektet, idet, nevojat dhe interesat e dy palve, edhe të komunës një njëre nanë edhe të Hekurudhave në tjetre nanë. Mirë po kjo fatkesisht në shumicën e rasteve nuk po ndodhë, shpesher ne si Hekurudhave, si Hekurudha jemi fare të injoruar, nuk jemi tëftuar në ato debate, nuk jemi fare të njoftuar se ka plan regulativ apo se po ndodhë diçka, dhe prandej vjen deri te ky problem. Sa i përket pjesës së Prishtinës, ne kemi marrë kërkesë, kemi bërë 2-3 takime, në takimin e fundit vitin e kaluar apo në këtë vit pranverën e hershme, nuk e kujtoj, unë kam pas takime me kryetarin e komunës dhe 2-3 drejtori përkatëse dhe jemi dakorduar që ne të formojmë grupet e punës edhe të vazhdojmë me realizimin e projektit, gjithsesi me lëshimin e pëlqimit. Mirë po nuk e di për çudi, ne pastaj nuk kemi pas kërkesë të mëtutjeshme, komuna nuk na ka kontaktuar, më pastaj ka ndërprerë komunikimin dhe tani ne kemi ndëgjuar që ka një tender, janë zhvilluar procedurat dhe pritet që të fillon ndërtimi rrugës. Dhe unë faktikisht ju udhëhesi këtë institucioni, jam shumë i vetëdijshëm se jemi para një akti të kryer. Dhe më thanë, është hartu projekti, është bë projekti, ne si jemi konsultuar dhe ne do të vim në një situatë ku komuna do të thotë, zotri, ne do të kalojmë në këtë ndoj pari. Deshtet apo s'deshtet, ne do të fillojmë punimet. Dhe atë ne do të jemi detyruar të reagojmë, respektivisht të involvohet edhe qeveria Kosovës në cilësin e aksionari që ta zgjidhim këtë problem dhe pastaj po krijohet si kundër ka patur një problem. Jo. Problemi që lënë të mendësia e udhëheqësve lokal dhe të tjerëve institucioneve që kanë përgjegjësi shtetërore në përshkak se i neglizhojmë apo i njërojnë pëlqimet. Ne nuk kërkojmë si Hekurudha pëlqime, po kërkon ligje. Ne nuk e kemë për vetën tonë dhe për egon tonë, po është kërkes ligjore, sepse ne kemë standardet, kemë projektet, kemë ide. Dhe shpeshem lënit ju them që planet e komunave janë duke i cenuar seriosisht planet e zhvillimit e Hekurudhave të Kosovës. Prandej, edhe në Prizren ne kemi reaguar, do të reagojmë kudo që tjetë e mundshme, tani ne po bëjmë rehabilitimin. Letë themi, ka do të zhvillohet e kurula, ka do të zhvillohet infrastruktura dhe profili. Ne kërkojmë që të kemi sinjalistik, të kemi elektrifikim, të kemi pajisje dhe objekte shtesë, dhe ku do t'i vendosim ato? Prandej, edhe këtu e shfrytëzojmë rastin, pse jo? Ata që po na ndëgjojnë ato, a keni fonde për të realizuar ato që po kërkani për të bërë, për ta modernizuar rrjetin e kurudhave? Patjetër, ne kemi filluar arbërsa tani projektet për rehabilitimin e infrastrukturës kurudhore. E sidomos linjën kryesore prej Hani Elizit në Leshak, respektivisht nga Republika Maqedonisë në Republikën e Serbisë, në një gjatësi prej rrëth 150 km, projekti për fazën e parë, sepse projekti më lejoni të themë është ndarë në tri segmente, segmenti i parë përshkon nga një Hani Elizit dheri në Fushë Kosovë, segmenti dytë, apo faza dytë është nga Fushë Kosova në Mitrovicin e Jugut, dhe segmenti tretë është nga Mitrovica Jugut deri në Leshak, respektivisht në kufi me Republikën e Serbisë. Dhe tani, ne kemi bërë dokumentacionin teknik për pjesën e parë, jemi në përfundim në nëntor apo dhjetor maksimalisht përfundon edhe pjesa e dytë, dhe pritet që punimet këtë vetë të fillojnë për fazën e parë, respektivisht për segmentin e parë. Nga Hani Elizi dhe në Fushë Kosovë, ne presim që këtë vetë të kemi punëkryrësin dhe të fillojnë punimet. Dhe në pjesën e parë të vitit të ardhshëm, planifikojmë të fillojmë nga Mitrovica e Jugut, nga Fushë Kosova në Mitrovicën e Jugut. Ndërsa për pjesën e tretë, nga Mitrovica e Jugut deri në Leshak, ne nuk kemi bërë asnjë veprim tani, për shkak si që dini sa ati operohet nga Hekurudhat e Serbisë dhe po presim që të ketë një zgjidhje politike në mënyrë që ne të kemi mundësi me pasë dhe qasje. Pra, shkurt thënë... Ja, një pyetje nga qytetarët, të tarmentonin se janë kushtet e mira në rrugën e Prishtinës prej që treni lëviz në drejtim. Aty thot ku ecin qytetarët, ku kalojnë qytetarët, të mos të kushtet e ka fjallë për pjesën e rjetit e Hekurudhave në qytetë. Në Prishtinë. Po, në Prishtinë. Tani, gjendja në Prishtinë është kësisoj. Nga Fushë Kosova deri në stacionin e Prishtinës, është situatë shumë e mirë,
Do më thë, nuk kemi ato raste për cila qytetari flet, nuk përshkohet. Shqishani, Hekurudha është e hapun, tani ne mund të kalojmë, edhe ne këtu që po flasim, tani mund të shkojmë nëse s'ka tren të kalojmë, për nuk është zgjidhja jo, dhe nuk duhet qytetarë ta praktikojnë këtë. Ndërsa, deri në stacion, thamë është gjendja shumë e mirë. Nga stacioni, afër Ministrisë së Shëndetësisë, nga xhamia Allahut, gjendja shifet se është e dëmtuar, Hekurudha dhe e papastruar. Kjo është për faktin se ne nuk është që për ditë, çdo ditë e mirëmbajnë dhe përshkojnë, ndërsa qytetarët, siç dihet, nuk janë të kujdesshëm, dhe aty ku nuk ka qarkullim, aty ka edhe zhytjet e kurudhës, mbulim her pas here, po që mund përshkohet. Gjendja më e rëndë është atje te xhamia Allahut. Tham, nga Ministria e Shëndetësisë ne nuk kemi ka. Ajde le të themi ka dikun 7-8 vite apo 10 vite që nuk ka kaluar tren. Do më thonë 7-8 deri 10 vite nuk ka kaluar. Dhe kjo është shkopi, absolutisht, ata vendosin shpeshherë parkojnë edhe vetura. Ne si infrastrukturë që nga 2012-ta ne kemi pastruar, disa herë kemi investuar 10 mijë euro, kemi pritur që të ketë transport, Trajnkos që është operatori transportit na ka premtuar që do të ketë kontingent bartje, sidomos për bardhoshat jetë. Ju bashkëpunoni me Trajnkosin? Absolutisht, ne jemi një familje. Sa është numri i udhëtarëve? Tani fluksi që njerëzit e shfrytëzojnë linjen hekurudhore. Pastaj kam fjalën edhe për transportin e madhrave, por doni ka mundësi që transportojnë edhe kontejner përveç madhrave me vagonat e trenit? Patjetër. Patjetër, sepse mlejoni këtu ta bëjmë një të jam shumë i qartë dhe i shkurt, ta bëjmë një ndarje, sepse Hekurudha është koncepti i gjerë dhe Hekurudha. Qytetarit në fakt i intereson shërbimi, i intereson transporti i si udhëtar, treni i udhëtar dhe i intereson si do të bëj mall. Ati nuk i intereson kush është infrakosi e kush është trajnkosi. Ja. Qytetarit i intereson produkti fundit dhe shërbimi kualitativ. Por ne kështu jemi ndarë dhe kështu funksionon. Ne jemi infrastruktur. Infrakos, do me thonë, e ka, e tha edhe drejtuesi i trenit zoti Braina që infrastruktura është në gjendje mesatarisht e mirë aty ku përshkohet, domethënë nuk kemi siguri jashtë në nivel. Po flasim për shinat, për pjesën e absolutisht. Hiç vend kalin. Sepse po, Arbesha ne nuk kemi pas me vitet e tona fatmirësisht asnjë tren nuk ka dalë nga binarët. Po s'kemi edhe qarkullim të madh trenave që përdalin. Pavarësisht, ne s'po kemi qarkullim, po kemi aksidente në vendkalime hekurudhore. Po. A ke, nuk ka rëndësi a ke qarkullim. Është e rëndësishme a ke profilin të rregulluar. Neve fare s'na çon peshë. I kemi 2 trena në ditë, 3 trena apo 50 trena. Për neve është njësoj. Nëse o profilin rregull është jemi okay. Prandaj ne po e mbajmë dhe e mirëmbajmë. Thashë edhe më herët, apo arrova ta potencoj, e kemi flotën e mekanizimit të mirëmbajtjes së linjave, të profilit, më të mirë në rajon. Dhe këtu ne kemi investuar. Unë si drejtor, prioritetin e kam vendosë të mirëmbajtja, të siguria qytetarit. Fatkesisht, po mujë më tepër me bët e kryzimet, për arsujet që i përmendëm. Po thamë, sa i përket infrastrukturës, ne jemi okej, sikur në transportin e udhëtarëve, sikur në transportin e madhave. Sot, le të themi, nëse kapaciteti i bartë, koha, sepse ne nuk pretendojmë që tani me një pal binar të kemi çdo 15 minuta tren, sepse praktikisht dhe teknikisht është e pamundur mi operu. Po sa i përket, a e bartë, a ka kapacitet, a e bartë kuptimin teknik edhe të mirëmbajtjes edhe 100 po të jenë. Sot, infrastruktura i përballon. Kemi staf, jashtëzakonisht përgatitur, kemi drejtues, kemi staf teknik, dhe kemi menaxhment dhe absolutisht nuk i kemi atë problem. Dhe i konkurojmë gjithë sa Hekurudhave të rajonit. Por, problemin e kemë se s'kemë transport. Ne sot mirëmbajmë Hekurudhën 300 km. Përse s'kemë transport? Ska transport se ska. Për shembol, ajde t'i këthemi një statistikës. Para luftës, do më thorë, atëherë kur po themi ka qenë më mirë situata... T'jemi sa më pragmatik në shqyëzimin e kohë, sepse jemi në fund interesit. 3 milion e gjysë, si pas një statistike, kanë qenë 3 milion e gjysë udhëtarë. Po thamë që ka qenë një ish Jugoslavi, ka qenë një treg, një hapsirë, ka qenë një komunikim. Numri i veturave ka qenë shumë i vogël, kemi pas mjek, student, doktor, ushtar, dhe gjithë, tash më shkimi histori. Tani nuk kemë, ne jemi shtu në Kosovë, atëherë kemi pas 3 milion e gjysë udhëtarë, tani kemë 150.000 udhëtarë. Në vitë, po flasim në vitë, në shifra vjetore. Dhe e dini sa bojnë, qëfa numri është 150 udhëtarë. 150 udhëtarë i ki nga Fushkoso, nga Prishtina në Lipja në atë segment, dhe se Ferizaj i ki. Po qmimi është 3 euro për pej, ta shtiu nuk e di ka 50 euro një euro e gjys, po qmimi është jashtë zakonisht i lirë. Dhe qmimi nuk e arsyeton kostën e transportit. Prandaj, ministria, qeveria, ndërhyn dhe subvencionon
trenkos me 1.600.000 euro afërsisht në vetë. Pra, nga 3.500.000, ndërsa pas luftës, kemi pas 400.000, 500.000, atër kur ka qenë edhe pjesa veriore Leshakun në operim tonin. Ndërsa, më pastaj, numri është zhvulluar në 300.000, për të orë tani në 150.000 euro. Ne jemi shqetësuar si infrastruktur, pse nga viti kaluar nga 10 trena në dit transportit të tërve, kemi orë në 6 trena në dit. Dhe prandaj, qeveria dhe Ministria Infrastrukturës bashkë me Trenkosin do të ullën seriosisht menojnë, të ridizajnojnë linjat, të ridizajnojnë, shifët, ajon linja për kace këto që i kanë në ora 8 mëngjese, në ora 4, të shohim ajon, do të bëjnë një analizë më të mirë dhe lëshojnë trena ma tepër, sepse qytetari e kërkon që të ke transport. Kur të ka transport me shumë, edhe ne jemi më profitabil dhe zvoglojmë barën e subvencionit e shtetit Kosovës. Në aspektin e transportit të madhrave, para luftës, si pas një statistike, kanë qenë ofër 4 milion tonë në vit, respektivisht 4.500.000. Kështu është si një statistikë që qarkullon të ne atje. Ndërsa pas luftës ka pas rrëth 1.000.000, po ndë njëherë ka ditë shkoj edhe dhe në 1.2-1.4.000.000. Në vitin 2016, ne kemi pasur rrëth 300, më pak se 400.000 tonë, rrëth 350.000 tonë neto në vit, në 2016, në 2017-ën, është përmbyllë, trenko se ka përmbyllë, me një sasi më të madhe, fatmirësisht, rrëth 500.000, si pas statistikave, nëse nuk jam i gabuar, rrëth 500.000, që i bjen, nga 1.200.000, 1.400.000, ne kemi sot rrëth 500. Dhe më thonë, rramja është 200%, për shumë arsye, arsyeja kryesore është ferronikeli, sepse fatkesisht, ne gjithmonë kemi thonë që klienti më strategjik dhe i cili ka përfshin dikun 70-80% të gjithë transportit hekurudhor është ferronikli. Dhe falimentimi ferroniklit, mos puna e ferronikli, ju e dini me çfarë vështërsi është përballuar deri sa është ndruar aksionari, ka shkaktuar rramje drastike, radikale të transportit të madhrave. Fatkesisht, kohëve fundit janë bërë shumë, sepse nëse flasim se çka transportojmë, çka është transportuar më shumë, ka karburantët e kanë zënë vendin e parë, dhe këto mineralet, po jo shumë minerale, po edhe patjetër për shkak ferroniklit e kemi fjalën, po jashtë ferroniklit isha duke folur edhe dritnat dhe këto artikujt e konsumit gjërë. Mirë po, një shkaktar tjetër ka qenë edhe hapja për neve, së po themi fatkesish, fatmirësish, po, me gjitha ti ka ndikuar hapja autostradës e kombit, ku transporti me kontinjer ka ra në piken më të rullë të mundshme që nga pas lufta. Dhe më thonë, tani kemi jashtëzakonisht numër të vogël, të gjithë po transportojnë me kamion, sepse si duket është më lirë, janë më fleksibil, ata shkojnë në vajtë i ardhje të ngarkuar dhe për klientin e fundit. Edhe më të shpejt. Një problem kyç ka qenë dhe... Ne i kemi afruar fundit, në fakt i kemi të kaluar kohën, i kemi larmet orës 9, do të regjia të përgatitë për larmet, unë kemi shumë tema për diskutuar, kam shumë pyetje që kam parashoh, por nuk na mjaftoi koha. Me gjithat, të falim derit edhe për këto informacione që i sole për shikusin tanë, ne kemi qenë live edhe në Facebook, në RTK Live në Facebook, ku na kanë ndjekur shikusit, aty edhe morëm pytje, që që unë të falendroj për kohën, për informata që i sole për shikusin tanë, dhe ju dishoj pun të barë. Atër kjo është e tëra për këtë intervjist të rezervuar për infrakosin dhe rjetin instruktoror të Hekurudhave të Kosovës. Shihemi pas pak me lajmet orës 9.